Faza për përfundimin e skemës të re të ndihmës ekonomike po shkon drejt fundit. Një gjë e tillë u pranua nga drejtoria e drejtorisë rajonale të shërbimit social shtetëror për qarkun Shkodër Valbona Tula, e cila u shpreh e kënaqur me aplikimet në qarkun e Shkodrës deri në këto momente. Jam e kënaqur me aplikimin e qarkun e Shkodrës. Në këtë moment unë mund të shpreh që pavarësisht se skema është rritur rreth me 2000 aplikantë të rinj, por jam e kënaqur dhe nuk duhet të jemi skeptik në këtë pjesë që skema ekzistuese vazhdon. Pra familjarët nuk kurse nuk e marrin ndihmën ekonomike, por unë i kërkoj ndjes, jo për arsye të drejtorisë rajonale apo të problematikave që mund të ketë qarku Shkodrës. Jo, ndjes për arsye sepse në të vërtetë duhet një shtrirje në të gjithë Shqipërinë njëkohësisht. Por Tula shtoi se ka akoma qarqe si të Kuksit dhe Dibrës që ende nuk është mbyllur procesi i digitalizimit të skemës së re të ndihmës ekonomike. Kemi qarqet në dijenin ndihme të Kuksit dhe të Dibrës që ende nuk e kanë mbaruar këtë proces dhe nuk mund të penalizohen shumë njësi të këtyre qarqeve. Por nga ana tjetër, unë përsëri e them me bindje që në të vërtet luhet pjesa e këtyre familjeve që kanë aplikuar për herë të parë, që kanë qenë jashtë skeme. Këto po mund të ndjehen sepse nuk filloi, por nga ana tjetër ma domendja që nuk do jetë e vonshme kjo datë e fillimit të skemës së re, ka jo vështirësi të veta. Në këtë mënyrë duhet pritur që të kryejnë të gjitha qarqet digitalizimi i skemës së re të ndihmës ekonomike, në mënyrë që kjo skemë të hyjë në fuqi më pas.